Apo kupton? Prishtina kuptohet që është gara kryesore. Dhe gjatë këtyne ditve, mendoj që ka pas ndryshime, disa dit ma heret e këm parashiku fitore në Arben Viti, Zotit Vitia, pa baletash. Tash nuk jam i sigurt që fitëm pa baletash. Dhe pse nuk jam i sigurt që fitëm pa baletash është performanca e ti. Performanca e ti në kuptimin e, si me thonë, të stilit të Isa Mustafës, i cili deklaronte që Prishtinën e fiton me duarën e gjepa. Ky nuk po e thotë, po sjellin e ka goxha të Isa Mustafës. Dhe kjo i vjen që thuj nga krahu i nxehtë që e ka partinë. Se përndryshe, si individ pa levizën vetëvendosje, Arben Vitia i shkrasu me çakmakun edhe me atë tjetërin, nuk i shku ma nej, pa levizën vetëvendosje. Në këtë garë. Nuk isha thonë me mendu që shtu për shkak se bazum në matje në opinionit publik, të pak të në publikur edhe në disa media. Në shka bazuat, që ta spigoj, që në rast të vota për asamble, del që është kandidati më i votuar se partia. Kandidati? Po kandidati? Po kandidati del më i votuar se partia. Personalisht ka marë. Po, për kohë është modë të njerëzve që në pa përsaktum për parti. Në një parti politike, unë për flasë. Në një parti politike të modë... Si ki 20 njerëz që i kanë marrë 100.000 vota në Kosovë. Ta përfundoj njerëz, se masanej të një po mesin të pakryme këto që unë jam të i thonë. Leviza vetëvendosje është parti e modë, është parti masive. Në mënyrë të veçantë në Prishtinë. Për ndryshe, letë më thëtë mu dikush cilë është arsyja që duhet me votu Arben Vitin, po tishtë e kandidati pavarën. Për shamu. Dhe më thonë, që ka përfaqëson Zoti Vitia, po tishtë e kandidat i pavarën. Ajo është, mbështetja për të është merit e Albin Kurtit, e para, sepse Albin Kurti është mbi levizën vetëvendosje, sepse Albin Kurti është motori i levizës vetëvendosje dhe përcaktusi rezultatit të levizës vetëvendosje. Dhe deri sa është e tillë, atëherë natyrisht se rezultati është në favor të Arben Vitis. Për ndryshe nuk do të ndodhte kështu. Kjo është mendimi jam, kjo është analiza jam e bazume në disa çështje për cilat kemi folë këtu në të kaluamen. Ta kryja, ba. Jo, ta kryja, se ke kryu. Zona replikë. Pa, jo, se ke kryu. Jo, se për Prishtinën kështu folë. Së kështu folë vetëm për të rasti i Uran Ismailit. Ismailit, që i thuti Ermal. Urani është për pjek. Se pjegjua është Ermalit. Po qështu e quna, po Ismaili e kombi jamin. Urani është për pjek. Apo mësë pangotët për qëta që pja thëmë emrin këtë? Fushatën e ka botë mirë, por ka pas një tendencë të distancimit nga Partia Demokratike Kosovës. Urani Ismaili mërë e pas ka? Okej. Ka pas një tendencë të distancimit nga PDK-ja. Dhe kjo është, si kura e dhonja, dhonë rëj mirë, po familjen e ka të keqe. Dhe kjo, neve po në thotë, mësë më këshyrë një mu që i takoj PDK-s, po këshyrë një mu si Urani Ismaili. Edhe në rastin e ti, pavarësisht performancës të mirë që e ka bo në fushat, pavarësisht parashitje se lezëtshme që e ka bo në sheher, në komunikim me publikun, prap i takon një partije politike, pa të cilën nuk do të kishte këtë rezultat. Dhe mnyra si është prezentu kështu dhe me këmë së më këshur një mu si i PDK-s, po si Urani Ismaili, me nëjse është e pa drejt. Në kuptimin që a është njën e pej drejtusve kryesor të PDK-s. Dhe nuk mundet a i me bo këtë lej distancimi prej partisë të cilës i takon dhe hisës që e ka në drejtimin e kësaj partije. Prandaj, duket jo shumë korekte mnyra e organizimit të fushatës në këtë lej modeli. Edhe programin, edhe kritiken, dhe gjithë shka që ka bon, është përpjek mësë mu identifiku shumë me PDK-n. Mund të kemë gabim, por si
njëri i medjavë që bëj lajme, prodhoj lajme, pastaj debatojmë këtu, kështu e kam po. Në rastin e zotit Përparim Rama, është, nuk e dija këmë thonë edhe njerë, është si kur ata fëmijët e diasporës, kur vinë këtu, të cilët janë jashtëzakonisht normale dhe janë mund t'jenë edhe gjeni në rrethin ku jetojnë atje, në punën që e bojnë, në shkollimin që e kanë, por nuk i përshtatën shumë djallëzive tona këtu, këtu në dreshnive që na i kemi. Dhe në këtë komunikimin e një kandidati, një djali që ka dalë shumë i ri në Perëndim, përkatësisht në Londër, dhe vjen në një rreth kur bajagi ka shumë djallëzi, ai duket pak i pagjendshëm në këto rrethona. Dhe pagjendshmëria në këto rrethona e ka nxjerrë si jo favorit në këtë fillimisht imazhin e kandidatëve, pastaj edhe performancën në komunikim me publikun. Për këtë arsye, kjo e ka penalizu pak a shumë pa folë për programin të cilin menoj që e ka për i matë mirëve. Dhe me thonë, kështu e shë, dhe në rrë, e kemi edhe një kandidatë. Në rrasin se unë për Prishtinën nuk është që më ka ra kur është debatu këtu së kam qenë. Kërë e zonë dhe? Në rrasin e Zotit Haradinaj, mënoj që e ka qua akë në nivelin matë naltë të përfaqësimit në Prishtinë. Është parti e vogël në Prishtinë, në nivel komunë është qysh ka qeveris në këto 4 vjetë është e dyta me numër komunash, sa do që numërat i ka të votën popullore e ka të vezhen. Unë mendoj që Zotë Haradinaj e ka rrit AK-n në Prishtinë, në dy, i ka bo me besu shumë njerës, të cilët nuk kanë besu, se Prishtinës i duhet një kandidati fortë, që mërë vendime të guzimshme, të baraz vleshme, me përshamull Fatmir Limaj, kër i ka hypë vetë Bagerit, në rast të pengesave që i ka posë në rrugën Prishtinë QMI, përshamull. Dhe me thonë, ky është profili ti i krijum, mendoj që ka posë edhe një lloj fushate raciste, kulturore, në raport me Zotin Haradinaj, për shkak të priardhjes së tij regionale, pra vjen nga Gllogjoni, dhe shumë njerëz kanë thonë që apo lypti në Prishtinë se nuk je i Prishtinës. Apo kupton? Dhe kjo është gabim. Kjo është gabim. Njerëz duhet me i vlerësu për personalitetin e tyne, për programin e ty. Për kjo është... Dëgjom, kjo është... A kini i kështu në rrugë? Po, është kultivu. Ka thonë një subjekt prezitor. Dhe prandaj, Zotë Haradinaj e kam një në emision kur thotë, okej, letë më votojnë ata që si janë të Prishtinës, po që janë votus në Prishtinë. Këto janë paka shumë ato performancat e këtyne njerëzë. Për ndryshe, rezultatet e sëtë me të publikume në Ekspres të UBS, i kam pa, por deri në ditën e zgjedhjeve mund të ndryshojnë. Mund të nërëshojnë në dëmë të Arben Vitis, apo mund por edhe në